Kryemadhi reagon për sulmin që u bë Ralph Gjoni të LSI-s. Monika Kryemadhi në një prononcim për mediat në protestën e opozitës për para kuvendit ka komentuar dhe incidentin e mëngjesit të sotëm ku Ralph Gjoni u godit me boj. Kryemadhi ka thënë se i vjen keq për incidentin ku u bojatis deputeti i ri i opozitës Ralph Gjoni. Më vjen keq për rastin në fjalë dhe kjo është një vepër e regjizorit trama, ka thënë Monika Kryemadhi, ndërsa vetë Gjoni ka hedhur akuza se sulmi ndaj tij vjen nga radhët e opozitës.